Përshëndetje, unë jam Tatjana Mani, drejtore e shkollës Ali Agjah prej 10 vitesh, dhe sot do t'ju tregoj historinë e shkollës që unë kam derin dhe kënaqësinë të udhëheq. Më pëlqejnë risit, por edhe sfidat, me të cilat duhet të përballemi dhe për to dua të flas sot. Shkolla e themeluar në 1913-ën dhe ndërtuar si godinë në vitin 1937, nga filantropi Ali Agjah Bey, si pjesë testamentare. Shkollë me histori suksesi prej shumë vitesh. Por doja diçka ndryshe, diçka nuk mjaftonte, dhe kjo ishte sfida ime si drejtuese. Era e ndryshimit nis me hartimin e planit të zhvillimit të shkollës, ku dikur ky plan kaq i rëndësishëm, hartoi vetëm nga drejtuesi i shkollës. Pra ndryshe nga çfarë ishi mësuar, këtë radhë ky plan erdhi ndryshe, më i plot, i hartuar nëpërmjet një qasje gjithëpërfshirëse. Të gjithë aktorët, mësues, prindër, nxënës, shërbim psikosocial, staf jo mësimor, u bën bashkë dhe për herë të parë hartuan vizionin dhe misionin e shkollës si dhe ndam një set vlerash. Vazhdon rrugëtimi ynë drejt ndryshimeve pozitive. Tërheqja e prindërve drejt shkollës ishte një nga prioritetet e planit të zhvillimit të shkollës, dhe për këtë përdorëm strategji ndryshe. E këtu vjen risia e radhës dhe në të njëjtën kohë dhe sfida e radhës. Dita e prindërve, ku shkolla ofroi një praktik mjaft pozitive, një praktik ndryshe nga çfarë ishi mësuar të bënim. Nën moto ndalo pak punën e ja me mua, vendosëm të kemi një ditë mirënjohje dhe falënderimi për partnerin dhe kontributin më të madh, prindin. Stafi dhe nxënësit thyen mitin. Shkolla atë ditë u mbush plot me prindër sikur më parë. Risia e radhës, por dhe sfida e radhës për ne ishte hartimi i politikës së shkollës kundër bullizmit. Nuk ishte e mjaftueshme që të ishim thjesht zbatues të një politike që vinte nga larg, sepse çdo shkollë ka specifikat e saj. Nuk ishte e lehtë, ishte sfidë, sepse nuk kishim eksperiencën në hartimin e një politike të hartuar nga vetë ne, bazuar në përvojat e shkollës. Por mbështetja teknike dhe profesionale, si dhe nxitja që ofroi fëmijët janë ardhmja, na dha forcë dhe na shtoi besimin që ne mundemi. Gjithashtu dua të theksoj se kjo politik u hartua dhe po zbatohet me përfshirjen e të gjithë aktorëve dhe veçanërisht e prindërve, duke forcuar gjithmonë më tepër rolin e tyre në procesin e vendimarrjes dhe jo thjesht të vendosin firmën se ja kërkon drejtori. Në përpjekje për krijimin e një shkolle të sigurt, miqësore dhe arsim të barabartë, vjen ky dokument, produkt i të gjithë aktorëve, pa lënë pas organizatën Fëmijët janë ardhmja, në kuadër të projektit të RAIS. Ky dokument mbështetet në shifra reale, gjë që e bën atë një studim të mirëfillt. Shkolla nuk ndalet dhe vjen me sfidën e radhës, shkolla verore. Kjo shkollë mbështet tërësisht në vullnetarizëm, nga vetë stafi, nxënës të shkollave të mesme, studentë të Universitetit Elbasanit, prindër, nxënës dhe ish nxënës, dhe sigurisht pa u ndarë asnjëherë nga ne ekipi Fëmijët janë ardhmja, por këtë radhë me vullnetarizëm individual. Faleminderit e Ilda, Rozeta dhe Itena. Ajo që i bën të bukura sfidat tona janë produktet që ne nxjerrim. Për gjithë rrugëtimin e vlerave të përbashkëta të shkollës, doli këndi i vlerave si produkt. Të gjithë këto vlera janë atributi i stafit, prindërve dhe nxënësve, e për to ne jemi krenar. Duhet të dim se shkolla nuk e bën godina, por njerëzit brenda saj që japin frymë, ngjyra dhe buzëqeshje. RAI solli ndryshime të padiskutueshme. Ndryshimi i parë, shumë i dukshëm,
ishte ndryshimi I mendësive tek mësuesit, për rëndësinë e krijimit të një plani veprimesh, për të mbështetur fëmijët që vinin nga nivel I ulët social, ekonomik, në përmirësimin e arritjeve akademike dhe jo vetëm. Së dyti, rriti besimin tek vetëndërzësit që mund të bëheshin promotor të bashkëpunimit dhe zbutjes së pabarazisë. Së treti, familjarët e këtij target grupi, por jo vetëm, u sensibilizuan për rolin kyç dhe aktiv në zbutjen e pabarazisë dhe hendeqeve social-kulturore. Për ta integruar në praktikat e përditshme, nga rajs do të merrni mënyrën se si të përmirësojmë shkollën, duke I dhënë shanse dhe mundësi të barabarta çdo fëmije, si edhe krijimin e një ambienti shkolle gjithë përfshirës, ku të gjithë së bashku punojnë në realizimin e potencialit të çdo nxënësi. Rekomandimi që mund t'i japim është ndërgjegjësimi I të gjithë aktorëve për rolin dhe rëndësinë e tyre në zhvillimin dhe mirëqenien e fëmijëve. Forcim të kapaciteteve të shkollës për krijimin e një klime pozitive dhe bashkëpunimi me të gjithë aktorët. Sfida e radhës, një politike re e shkollës në rrugëtimin e saj. Ju falenderoj që u dhëtuat me mua në këtë mini dokumentar.